një ndim nga FBI-a për qështet kibernetike, DEA për drogën, është e nevojshme në këtë moment në Shqipëri, është një mesaj për, për dikë, veçanërisht, apo është diçka normale të ndodhi në këtë moment në vendin tonë? Po, uh, Ferhati, përstaj. Tom, lejo është vetëm një mm -hmm. diçat shkurëtër për të po. qështë e vjesë më tine. Nëm të vrarë, du të plagosër dhe një i gjithukur është bilanci në arkën kohër të 5 viteve, Uh, ndaj i atentate për ndaj njerëzve mm -hmm. më tafër të, të, të revisë mërtinet. Për dal të këtë, këtë pjudja që bëtë ju si Dorela, uh, nuk është rastësore pak ekspertiza e FBI-së në këto moment është të nevojshme, në sot kemi parë publikimin e pangeve tjera të grupit të hakerave iranian, Handlam Justice, uh, madje kishte video të kamerave të siguris në, në pikat kufitare të datës 4 shtatorë. Uh, pra, këto në e ndaluar të publikojme. Dujavë, por, me për të regon faktin që me sa duket hakerat janë ende, ende aktiv në, në sistemet tona uh, sekrete të policisi mm -hmm. që është sistemi sistemi tims. Deja më pas, uh, unë më ndoj që deja ka qenë gjithmonë prezidentën Shqipëri, vetëm se këtë her ajo do të duket me antë zyrësaj në... Me antë të zyru saj mm -hmm. në Athina, ajo ka dhënë informacionet e saj lidhur me, me uh, sasit në dryshme të kokainës, që tashme duhet porti që të apranojmë, por i durësit është këthyre në një nëje kyç po themi të trafikimit të sasive të mëdha të kokainës nga vendet e Amerikës, Amerikës Latine. Dea edhe në materialet sekrete të cilat u publikuan nga hakerat iranian na tregoi që, që në vitin 2014 ka çuar informacione për sasi të ndryshme të kokainës që mund të kalojnë në portin ton të Durrësit nga kompani që operojnë me këto vende ekzotike. Kështu që besoj që është diçka e nevojshme për sa kohë që kemi parë sasi okay shumë të mëdhaja dhe cilat nuk ishëm deshur në do